Të dashur miq, selam aleikum. Takohemi sot në datën 22 maj i vitit 2023. Me mua në linjë është miku im Vladimir Kosturi, që lidhet nga Roma në Itali. Sot me Ladin do të diskutojmë për atë që shumë prej jush e din që ka ndodhur dhe po ndodh që prej një viti në Ukrainë, luftën e madhe çlirimtare të Rusisë për të shliruar rajonet rusofone të Ukrainës nga pushtimi Ukrainas o katoliko perëndimor. Përpara 2 ditësh, datën 20 maj, nga kanalet e Telegramit rus mësuan njoftimin që faktikisht u dha që në datën 19 maj, që milicia private ruse, grupi Wagner, më në fund arriti që të mposhti ushtrinë e Ukrainës dhe të çliroi qytetin e Bahmutit, i njohur ndryshe nga rusët si Artyomovsk. Qyteti i Bahmutit është një nga qytetet e Ukrainës, është një qytet i banuar nga banor rusofon dhe që i takon provincës së Luganskit, por në këtë rajon, domethënë, armata ruse ka është përballur me armatën ukrainase, ku betejë për kontrollin e Artyomovskit ka nisur që në gusht të vitit 2022 dhe kjo betejë ka vazhduar deri përpara 2 ditësh. Ka qenë një nga betejat më të ashpra që është parë në historinë e Evropës, që nga lufta e dytë botërore, kur Rusia mundi nazizmin dhe bëri betejat e saj të famshme, sikur betejat e Stalingradit, e Leningradit, e Moskës dhe kështu me radhë. Dhe betejë për mbrojtjen dhe për shtirimin e Bahmutit apo Artyomovskit të luftës ndërmjet Federatës Ruse në njërën anë dhe Armatës së Ukrainës dhe të NATO-s në anën tjetër. Përpara fillimit të luftës dhe përpjekjes së Rusisë për ta shtiruar qytetin e Bahmutit, Bahmuti ka patur një popullat prej 70.000 banorësh. Banorët e Bahmutit janë rusofon dhe në vitin 2014, kur Amerikanët me Victoria Nulandin organizuan grushtin e shtetit në Kiev, dhe përmbysën presidentin demokratikisht të zgjedhur të Rusisë, Viktor Janukovicin, dhe në vend të tij sollën në pushtet elita katolike, evangjeliste, protestante dhe çifute. Banorët e Bahmutit, ashtu sikur edhe banorët të tjerë, Luganskit, protestuan dhe kërkuan për bashkimin me Rusinë. Por banorët e Bahmutit kanë qenë nën terrorin shtetëror Ukrainas deri në gusht të vitit 2022, datë prej të cilit Federata Ruse, Armata Ruse dhe në veçanti grupi i mercenarëve rusë Wagner nisi luftën çlirimtare për të shliruar Bahmutin. Betejë për Bahmutin ka marrë rreth 222 ditë dhe kjo betejë nisi me një seri strategjisht që ka ndërmarrë armata ruse dhe strategjia që Rusia ndoqi për të shliruar Bahmutin, i cili nuk ishte qyteti i vetëm, por
një seri qytetesh në zonën e Donbasit dhe të Luganskit që mbahen nën pushtimin e armatës Ukrainas dhe të NATO-s. Pra, armata ruse ka ndjekur një strategji e cila fillimisht nisi me rrëfimin e Bahmutit nga ushtria ruse. Ushtria ruse gjatë luftimeve që ka bërë ka marrë një seri qytetësh që ishin përreth Bahmutit dhe më pas ushtria ruse pasi e rrethoi qytetin ndërhyri ushtarakisht për të luftuar rrugë më rrugë dhe pallat më pallat. Betejë, për ata që ndjekin lajmet nga Bahmuti dhe nga Rusia, ka qenë shumë e ashpër, pasi për mbrojtjen e Bahmutit nga pala ukrainase, nuk kanë marrë pjesë vetëm ushtarit Ukrainës, por ka marrë pjesë edhe ushtria polake, batalione që kanë ardhur nga mercenarë Çeçen, Gjorgjan, dhe për më tepër me qindra e qindra ushtarak britanik dhe amerikan kanë marrë pjesë në mbrojtjen e qytetit nga çlirimtarët rusë. Në betejën për të shtiruar Bahmutin, ka vdekur disa zëra, besojnë ndoshta edhe rreth 200.000 veta, nga të dyja palët, nga rusët dhe nga ukrainasit, dhe janë përdorur disa nga teknologjitë më të përparuara të ditëve tona. Ushtria ruse është dashur që të përballet me gjithë aleancën perëndimore, ku topa, tanke, dronë, mjete kompjuterike, satelit janë përdorur për të kundërshtuar ofensivën ruse. Pra, Rusia i është dashur që në betejën e Bahmutit të luftojë kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kundër Britanisë së Madhe, kundër Italisë, Francës, Gjermanisë dhe kështu me radhë. Është një betejë tamam si ato betejat që ne kemi parë që kanë ndodhur në luftën e dytë botërore, ku rusët u desh që të përballen me aleancën se e zgjata shumë hapjen. Përpara se të flasësh, dua të di si dëgjohet zërim. A kam probleme me zërin? Po pra, ose kur të flasësh, përpiqem mos të prekësh gjërat aty që këtu tavolinë. Se, do më thëmë, gjohë e zërë, normalisht, por ka patu dhe ndëprejë shumë të shkurtër, të fraksionet sekondës. Por, do më thëmë, përpiqem mos i prekësh shtela të mos lëvizësh mikrofonin. Po tani, a dëgjohet mirë? Shumë mirë, shumë mirë. Mirë. Okej, Ladi, në Itali si është portretizuar çlirimi rus i Bahmutit? Ose, në krahasim me Shqipërinë ose vendet e Ballkanit, Shqipërinë, Kosovën apo qoftë edhe vendet e tjera, siç është Maqedonia, siç është Mali, do Serbia ndryshe, ku i vetmi z, për shkak të rastin e Shqipërisë, i vetmi z në kuptimin publik të informacionit kanaleve YouTube është vetëm kanali im dhe kanali jot. Nuk ekziston asnjë kanal tjetër. Nëse në kohën e pandemisë dhe të vaksinimit detyruar kishim shumë njerëz, kishte edhe të tjerë, nuk kishim vetëm ne të dy. Ne të dy në kuptimin flas në kuptimin publik, do të thënë që veprojmë në informacionin në pas për kanalet YouTube, do në informacion me z. Në për televizione, kujdun, diku shprehet, përpiqet tentoj të japi në informacioni që ndryshme kjo informacioni i imponuar kjo i gënjeshtës së perandorisë të perëndimit, të perandorisë amerikane. Kurse në Itali, ka një koherencë, Olsi. Dhe më thënë, në Itali, në vërtet, është qeveria nga një anë, dhe populli është në anë e kundërt.
sepse në Itali kundër është duke organizuar, do të vazhdojnë mbledhje firmat për referendumin për të thënë jo luftës për këtu thuhet italisht për ripudiare la guerra, sepse është një ndër artikujt ligjet kryesore konstitucionale të Italisë që duhet të marrësh pjesë në luftë, në një luftë që nuk përket fare ty. Domethënë sepse s'ka pse të jetë Italia në luftë me Ukrainë. Lufta është midis Ukrainës edhe Rusisë. Kështu që me kushtetut, shkelet kushtetuta italiane, që nuk mundet që të përzihesh në një konflikt të tretë. Edhe këtu 60% e popullsisë paktën, domethënë janë kundër luftës. Ndërsa qeveria e Giorgia Melonit, kjo e djathtë neoliberiste, nuk ka absolutisht asnjë dallim nga e majta neoliberiste, që të dyja janë të bashkuara, domethënë nga pikpamja institucionale Olsi ka marrë fund Italia. Nga pikpamja e, domethënë është ka një ndarje të shumë të madhe midis vërtet midis popullit edhe institucioneve të shtetit. Por për sa i përket mjeteve pastaj alternative paralele të informacionit, ato që kanë qenë në kohën e pandemisë të koronavirusit, ato kanale YouTube, ato televizionet vogla, po themi që domethënë që i kanë kundërshtuar diktaturën e koronavirusit dhe të vaksinimit e dyra apo diktaturën klimatike, sepse ka dhe diktaturën e ekologjike, ka lindur dhe kjo, to e, dhe me ka i koherencë për të lavdruar, orësi. Dhe me asë një prej këtyre nuk e kalvizur një milimetr, për kundas e ashtuar, dhe me ka dhe individ të rinj, një pjesë intelektuale, që lufton me këtë, lufta këtu, dhe me thëmë, pavarësisht se propaganda e madhe e mbytë, orësi, për lufta në thelpë, rezistenca në Itali është, nuk është e vërtet që Italia ka marrë fund si shmendon dikush. Që italianët s'po bëjnë asgjë. Të them vetëm një shembull, bën një manifestim në Milano, gjoja në kundër luftës, sepse shkruante Gazeta Repubblica këtu në Itali. Kjo gazeta e këtyre e Sorosit e kujtuar atë pjesës të majtës globaliste. Titullin thot armët italiane për paqen në Ukrainë, armët për paqen. Do të thonë tamam ai George Orwellit, la guerra è pace, e vum titull të madh në gazetë. La guerra è pace, lufta është paqe. Mirë, po tani, pavarësisht se masa e njerëzve është e qartë, ose do të jetë gjithmonë e uniformuar me propagandën dominante, por në mënyrë spontane. Por si do që tjetë, një referendum për shumë në Itali për të mos dërguar armët, shumica e italianëve janë kundër dërgimit të armëve në Ukrainë. Ose, do të krahasuar, ndërsa në thashë njëse do të krahasuar me Shqipërinë. Në Shqipëri këto shqiptarët që janë shfaqur kundër pandemisë falsë, ose të përshkundër diktaturës pandemisë e tjera, nuk arrin dot ose të shkputen nga nacionalizmat. Kjo është vështirësia e shqiptarëve. Shqiptarët kanë një vështirësi ose nuk shkputen dot nga nacionalizmi dhe nga servilizmi. Kanë dy gjëra me fjalë që shumë të vështira, janë në pranga të forta. Sepse kjo është një trashëgimie e vetme historike që ne kemi, në vërtet trashëgimin historike ne kemi të madhe, por kjo trashëgimin është treguar që nga viti 1900 nuk janë treguar ngjarjet e vërteta që ka patur në Shqipëri në vitet në fillimin e shtetit, edhe kjo është edhe sot, edhe po të shofësh gjithë këto trimat që ne na duken sikur janë të ndryshëm nga të tjerët, në fund fundit bien prapë këta ngropën nacionalistë, o do shajnë grekët, o do shajnë turkët, o do shajnë serbët, o do shajnë rusët, me këto do merren gjithmonë dhe të gjithë kanë emërosin e përbashkët aleatit strategjik amerikan. Që të gjithë, atëherë ku si mund të dallojmë këto, si mund të them që janë me neve këta? Kur them janë me ne, jo me Olsi dhe me Nat Kosturin, dhe me Xhafer Sadikun apo me Petro Prodari, sepse jemi kjo katërshe, pasaj ke edhe ti në i tjetër që të bëmbi. Nuk them për ne, në them nga në njëzve, sepse sot kuptohet qartë kontradiktor, si sot është luft për mbi egzistencë. Sot është luft për mbi egzistencë në gjithë botëm. Më dhe po duke qartë me i fjallë, kjo e fitore në Bahmut është një fitore që, dhe më thënë, që do vinë të osi, që u kundërbu kësaj gënjeshtrës së ofensivës së ukrainësve. Do në ukrainësve do bëjnë një ofensivë të të mërshme të madhe, kur edhe i puna, kjo ofensive ukrainësve të vërtet
u verifikua një ngjarje e kundërt që ra kjo ky qytet ku ka është bërë një luftë të mërshme, siç e thënë ti për shumë kohë, për gjatë gjatë shumë kohë. Ajo siç duket qartë, siç e thekse vetë ti dhe me këtë të takimit të këtyre G7-s, G7-e, siç do të thavisht, G7, G7-a. G7-a që ta sjellim për njerëzit janë 7 vendet më të industrializuara që sot është një falsitet. Sepse nuk janë, këto nuk janë 7 vendet më të industrializuat botës më sot. Është Amerika, po, Gjermania, Japonia, këto treja janë, dhe Franca. Por, po të shofim tani, Italia është vendin e 12, nuk është më tek 7, tek 7. Po këta vazhdojnë, ty ju ka ngjelë ora mbrapa aty, porsi. Këta, dhe me thënë, nuk duhet t'ja dim për ndryshimet që kanë ndodhur në thelbë, në kontradiktin e sistemit. Të sistemit kapitalist në kuptimin planetar. Do të thonë ka ikur koha që të punonin 7 miliard njerëz dhe të konsumojnë 300-500 milion njerëz perëndimi. Do të thonë janë, do të thonë është një luftë për ekzistencë, sepse u prish shumë ky ekuilibër. Dhe kjo bën edhe që të zhvillohen vende të tjera, siç është Kina, siç është edhe Turqia, po them, që ka një rol të madh sot. Siç janë shumë vende në zhvillim, Brazili, Afrika Jugut, do më thëtë i dimë ato vendet e Brixit. Kurse këta tani kanë kaluar në këta agresivitetin e armëve, do më thëtë me qënë se unë kam armë, do më të vërasë dhe do fitoj luftë me qënë se kam armë. Pa e logaritur faktori njeri, orsi. Po unë them që kjo nuk funksionon të kë, do jetë një luftë e vështirë, orsi, shumë mendoj, nga perceptimi dhe joni. Mendoj që lufta shumë është, nuk kam bërë, jo vetëm s'kam bërë lufta, po do vazhdoj shumë. Dhe këta po përpiqe, po të vësh re që ta shndrojnë me çdo kusht një luftë botërore. Mundësisht në luftë bërthamore, po përpiqet pjesa e anglo-amerikanëve. Anglo-amerikanë, francezë, pase Franca, Gjermania, Italia, nuk do t'i llogarisim ose, sepse këto janë bërë, janë koloni. Tu flitet Anglia, Amerikanë, Anglesë, gjithë pjesa tjetë, pase janë të kolonizuar. Edhe këto tani, duket qartë me i fjallë që këta duan të shtrinë sa më shumë luftën, si të vetëm opcion që kanë, që të bëjnë dëmë sa më shumë, që të bëjnë një luftë botërore dhe të përdojnë mundësisht dhe armët bërthamore. A do arrihet se qëfar do ndodhi, i reziko shumë i madhë reziko. Këto dhe shatë thamë. Dalim të takimi i G7-s, Ladi, sikur edhe ti vure në pah, do më thënë, takimi i G7-s që u organizua për ironi të fatit në Hiroshima, në vëndin ku Amerikanët kryen një nga krimet më të mdhaja kundër njerëzimit, po ku Amerikanët si për të ofenduar gjithë specien njerëzore, kanë arritur që japonezët, që ata i zhdukën me bomba atomike, i vran, i shkatruan, të bëhen ai servil, sa që në qytetin e Hiroshimës, me mbledhjen e G7-s ju bu për para dy ditve, Amerikanët i treguan botës dhe kolonive të tyre, sikur është Japonia, sikur është Gjermania, sikur është Italia, që ju jeni të gjithë në tundrën time, dhe do të luftoni me ne për të mundur Rusinë në Ukrainë. Pra, në këtë takim, në një vënd kaq tragjik sa është Hiroshima, Amerikanët mblodhën gjithë vasalët e tyre, dhe aty Amerikanët me presidentin Biden, shprehen me këmgullje atë kokëforcinë e tyre për të vazhduar luftën kundër Rusisë. Fitoria e Rusisë në Bakhmut është një fitore e madhe për popujt që luftojnë për të shliruar nga zgjedhja e skllavërizimit judeo-amerikan. Po në të njëjtën kohë takimi i G7-s është një ogurzi për personat që shpresonin që fitoria e Rusisë në luftë do të jetë fundi i luftës. Amerikanët këmbgulin që do ta vazhdojnë luftën deri me Ukrainasin e fundit.
sikur betejë në Bahmut ka treguar amerikanët dhe kukulla që ata kanë vënë si president të Ukrainës, Çifuti Zelenski, nuk u intereson se sa qindra e mira apo miliona slav vriten, me rëndësi është që lufta të vazhdoj dhe që të rënohet sa më shumë Rusia. Mesazhet që erdhën nga gështata ishin me të vërtet mesazhe që të trëmbin edhe të bëjnë pesimist për të ardhmen, pasi amerikanët me britanikët janë këmbgulës që ata do ta vazhdojnë luftën me Rusinë. Po shikoja një koment që po bënte një gazetar australian përpara dy ditësh që kishte marrë pjesë në takimin e gështatës, ku ndër të tjera ai thonte që nëse rusët do të fillojnë që të përdorin armë taktike nukleare në Ukrainë, amerikanët pas kanë deklaruar se ata do të godasin Krimen edhe Donbasin. Kjo është diçka shumë e rrezikshme. Është e rrezikshme nga që kjo po e sjell gjithmonë edhe më afër atë konfliktin e madh nuklear ndërmjet Amerikës edhe Rusisë. Edhe nëse ndodh kjo lufta nukleare, se domethënë kjo është strategjia e anglo-amerikanëve. Ata nuk do të tërhiqen asnjë moment nga një Rusi fitimtare, por do të bëjnë çfarë të jetë mundur në mënyrë që të vazhdohet konflikti. Ama duke e provokuar Rusin në maksimum, edhe për më tepër në takimin e gështatës, amerikanët me aleatët e tyre, jo vetëm që shprehen nga dishmërin për të mbështetur Ukrainën for as long as it takes, sikur e deklaruan ata në anglisht, domethënë për aq sa të jetë nevoja, por në takimin e gështatës u shpallën buxhete të tëra kombëtare që do të dedikohen luftës kundër Rusisë, furnizimi i Ukrainës me avion, me armë të me raketa me rrezet të gjatë veprimi, domethënë strategjia që po ndjekin anglo-amerikanët nuk është përfundimi i luftës, por është përshkallëzimi i luftës. Dhe kjo është diçka shumë e tmerrshme. Në takimin e gështatës, domethënë jo zyrtarisht, por që kam lexuar nëpër portale të ndryshme, Danimarka me Hollandën pas kanë deklaruar gatishmërinë e tyre që t'i dhurojnë 45 avion luftarak Ukrainës, gjysma e të cilve do jenë avion F-16. Domethënë, çfarë po shohim që po zhvillohet në Evropë, është që anglo-amerikanët po e përshkallëzojnë luftën e tyre, dhe me sa duket, ata duan luftë botërore me Rusinë. Kjo është për të zezën e njerëzimit, për shkatrimin e njerëzimit, për varfërimin e njerëzimit, dhe përfitues të kësaj është ky boshti judeo-amerikan, bosht i cili, sikur edhe ti e përmende më herët, sot e ka humbur atë hegemoninë e tij globale. Amerikanët dhe aleatët e tyre nuk janë më fuqia industriale e botës. Vende sikur Kanadaja, Britania e Madhe e të tjerë po deindustrializohen, nga që industrializimin po e merr Azia ku jam unë. Kina, që është lokomotiva e botës, India, vendet e Azisë Jugëndore po zhvillojnë veten e tyre, ndërsa njeriu i bardhë judeo-amerikan është kthyer në një parazit dhe në anën tjetër vazhdon që të sillet si xhandari ndërkombëtar i botës. Por ndërsa amerikanët kanë bërë gallat në këto 3 dekadat e fundit duke luajtur xhandarin ndërkombëtar kur puna vinte në përplasjen e tyre me arabët dhe me botën e islamit dhe me afrikanët, tani me rusët ata punët i kanë vështirë.
sikur Rusia të ishte një vend i dobët vetëm me armë konvencionale, sikur ka qenë Iraku i Saddam Husseinit apo Libia e Muammar Gaddafit, anglo-amerikanët do t'i kishin nxjerr ujin e zi, rrezik edhe bombë atomike do kishin përdorur për të shkatruar Moskën dhe qytetet e tjera të mëdha të Rusisë. Por, për fatin e keq të judeo-amerikanëve, duke qenë se rusët posedojnë armë të shkatrimit të masë, bombën atomike, ata kanë frikë që të ndërhyjnë vetë, drejt për drejt, por çfarë ndodh në këtë konflikt, ata kanë vërsulur të gjithë popujt e Evropës. Vende që nga Shqipëria deri te Polonia, në një mënyrë apo në një tjetër, janë bërë pjesë e një konflikti idiot, ku ne shqiptarët nuk kemi pjesë. Unoci, do të mendoj që mendoj, do të nga këto informacione që na vijnë, që kemi dëgjuar, që po shkohet drejt shkeljes edhe këtyre gjoja statuteve e të Europës, statutit NATO-s, po dëgjoja në përmjet informacione aty që japin kanalet pavarura në Itali, që si rregull në NATO nuk mund të hyjë një vend që është në kohë lufte. Do të thonë, nëse është në konflikt, duhet të presin që të mbarojë konflikti, pastaj edhe mund të antasohet në NATO. Ndërsa në G7, në këtë G7-ën, u folë që rruga që duhet të ketë Ukraina është që të futet në Europë, në këtë të ashtu që e bashkime Evropian, dhe në NATO. Do të thonë, kjo është një deklaratë që ta i bëjnë, këtë se statutet ta i ndryshojnë nga mëngjezit darkë, nuk është kanë regula, sepse nuk kanë Amerikanë dhe Angleze, nuk kanë patur regula në njerë, si kjo është problemi. Ta nuk bëjnë luftë, si kuptimi që të respektojnë dhe se dhe në luftë ka regula, ta bëjnë terorizm, ta bëjnë teror. Ta i qynë terorin që bëjnë dhe qynë pache. Dhe më thënë, jo vetëm që s'bëjnë luftë, se po t'ishe luftë, ta të përthua që më përthua është një mjetë, si shtuat që në kushtet e ekstreme aplikohet për të realizur ca ekuilibra, ku i një që s'bëjnë me dialogi të pajtës. Po këta bëjnë teror, ta vrasin civilet, dhe më thënë, kemi pasur që kam bërë në Irak, që kam bërë në Libi, që kam bërë në Afganistan, që kam bërë në Kosovë, në Serbi. E kudo ku kanë shkuar, me fjallë bombardojnë popullsinë, bjellin teror, sepse këta kanë filozofinë e terorit dhe kanë qënë fillim që krimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, si po të këthemi pak në brapa, që me Washingtonin, aji kur fitoj pavarësin nga Anglia, në atë kohë fitoj, sepse bërë një luft terroriste. Bërë një luft terroriste, që bërë të ushtri angleze në atë kohë. Më falë të ndërpres, mi aftojnë që të shohim atë që bëjnë judeo amerikanët sot e kësaj ditë në Palestinë. Për ata që ndjekin lajmet nga Palestina, për ditë vrasin palestinez. Hynë në Bregun Perëndimor, hynë në Nablus, hynë në Jericho, hynë në mes të qytetit, në mes të ditës, në mes të natës, hynë në përbanesa, therrin njerëz, i vrasin, edhe mediat perëndimore nuk japin asnjë lajm. Mediat perëndimore nuk japin asnjë lajm, sikur thua aty nuk po ndodh asgjë. Ne vetë pamë se çfarë ndodhi përpara pak javësh në Gaza, se si Izraeli bombardoi Gazën duke vrarë gra, fëmijë, duke vrarë njerëz mes natës. Do të thënë, është ajo që po thojë ti që strategjia e këtyre është terrori. Do të thënë, këta janë terroristë. Dhe këta që prej luftës së Ukrainës, që do të fillojmë ta kuptojmë gjithë njerëzit, që si do ndalohet kjo gjë. Sepse luftën ose nëse flasim me pikpamje ushtarake, neve natyrisht nuk jemi ekspert të këtyre betejave ushtarake si bëhen. Por kemi bërë zboret në kohën e Enverosit, kemi mësuar të artin ushtarak, kemi ndim përdorim armët, sepse ne bënim një muaj në vit gati e bëjmë zborë në kohën e bëjmë shërbime ushtarake në atë kohë. Problemi është që unë them që amerikanët nuk fitojnë dot asnjë luftë toksore, nuk e fitojnë dot kurrë.
Dhe po ta bësh re, në, kjo duket më, më qartë të duk në bombardimin që i bën Beogradit, që i bën Serbis. I bën Beogradit bombardimin, aty që luftë e pa regull të alësi. Se këta bombardonin nga, nga 7 km sipër, sipër tokës, mirë sipër Beogradit, ndërkohë që kundër ajrore të Miloševićit, e ushtrisë federale të Jugoslavisë në atë kohë, arrinin në 3 km, kështu që kjo lloj lufte si rregull nuk duhet bëhet. Sepse lufta nuk kupton që ti të sulmosh, por edhe tjetri potencialisht ket mundësinë që të mbrohet, që të si të thuash, kuptimin hegelian të ndeshen në dy forca që të provojnë, sepse Hegel ishte shifte luftës si mjet të të zhvillimit vërtet të qytetërimit njerëzve. Dhe unë, domethënë, po jo si të dhumë, si të vrasin njerëz pa tjetër, nuk dhe pa tjetër vite njerëz. Lufta në kuptimin e, të matë është forcën morale, se kush ka e përsim vërtet morale, a i duhet të fitoj një luftë në momentin që lidin këto kontradikta. Por ta nuk e bëjmë të tilë, ta nuk respektojnë regullet e luftës olësi, sepse po të respektojnë, regullet e luftës kishte fiturë Rusia me kohë që në ditë të para. Ta po të vëshëre që farë bënë aty në zitën terorizmë. Vrisnin civilët, vrisnin njerëz të tyre, vrisnin vetë, do të thënë këto Azovi, çfarë ishin gjitha grupet, fusin këto grupet paramilitare, grupet terroriste që të vrasin njerëz, siç kanë bërë në Kosovë, siç kanë bërë në Irak. Kudo me i fjalë, dëmë strategi e këtyre është të putin, të përdojnë strategi e terrorit, vrasin, të edhin bomba, si shodhën në Sarajevo, bombat në Merkato, aty në ku bënin njerëzit, që terrorizojnë popullin, edhe e mbajnë me strategjinë e terrorit të vazhdojnë këmërin. Kjo është reziku, dhe në qëfë se të vazhdojnë këtë procesin e futjes së Ukrajinës në Europë, sepse ndofë në NATO, apo në Europë, dhe në NATO më mbraba, kjo kalon një luft botërore për ku Ukrajina bëhet një Palestinë, një Palestinë që nuk do mbaroj asë njerë, orësi, në mënyrë të të pseshe, vetë me mënyrë që këta të mbjetoj, orësi. Ta mënyra e të mbjetoj këtë lloj sistemi kalbur i qelbur, që transferon pasurit në pak duar të njerëzve, duke i lënë të tjerë miliarda person, si pas kjo s'duhet hamë bukfare, kurse këta duhet të pasurohen, të në mënyrë pa fundbe, këtë lloj sistemi mbahet vetëm duke mbajtë ndezur konflikte në përmjet terrorit. Dhe më këta bëjnë terrorizm dhe akuzojnë të tjerë për terroristë. Çto strategji e këtyre. Ose, dhe po ta bësh re, ta pse shumë herë ta i riabilitojnë terroristët. UÇK e dikur ishte terroriste. Dhe ka qenë terroriste. Për mendimin tim kanë bërë atentate edhe ose kundër serbëve, kundër policisë serbe. Etj. Mirë, po Amerikës nuk intereson kjo gjë. Domethënë ishte terroriste ku bënte atentate që nuk korrespondonin me terrorizmin amerikan. Në momentin që terrorizmi amerikan kërkon të terrorist tjerë e bërë u shëkën në ushtetë qëllimtare. Pas e dhe e apsot bojë si ushtetë qëllimtare. Dhe në basi baruan punë në u shëkën, Hashim Thaqin, Kadri Veselin... Ti fëllin në Borke Eliminat... I shpallën terroristë dhe i shpallën... Së kanë regula këta usi, këta nuk kanë regula. Po, dhe kjo... Që ta dish me i fjallë, që njëzën ta kuptojnë, pa bëhet luft, këta pse nuk u zbritën për shumë, se më ne ma shumë për shumë Kosovë, pse nuk zbritën këta në tokë me ushtarë dhe këtyre të luftonin me sërbët. Nuk e fitonin dot kur luftën, në luftën tokësore. Po jo vetëm nuk e analizoj shumë herë, do them edhe heqja largimi që bën sërbët shqiptarë nga Kosova, kanë bërë me qëllim, ata kanë shpresuar që të kalonin luftë tokësore këta, se luftë tokësore do shkatrorëshin amerikanët aty. Po shkatrorëshin si në Vietnam, por nuk e bën. Amerikanët luftën e fundit tokësore që kanë bërë ka qenë lufta në Vietnam. Po, edhe pse ajo ishte shumica e luftës ishte në qiell, domethënë, por amerikanët kanë vënë mend dhe e din që në luftë toksore ata nuk fitojnë. Ja që popujt që luftojnë për lirinë e tyre i mundin. Është e njëjta strategji që ndjek Izraeli, po shohësh domethënë Izraeli që kur është larguar nga Gaza, nëse nuk jam gabim në vitin 1999, deri sot e kësaj dite ka frikë të hyjë të bëjë luftë në Gaza. Sepse do më thënë, këta judeo-amerikanët është një ajet që Allahu të regon në Kuran, që thotë ata e në frikat sakë, thotë ata po u luftuan juve, ju luftojnë vetëm brapa mureve.
Dhe kjo është edhe mentaliteti judeo-amerikan. Ta kanë frikë të bëjnë luftë toksore të përballet ushtria me ushtrin. Ta janë frikacak, ta vetëm godasin nga lart edhe hikin. Dhe këtë lloj strategjie se nuk do të presim fare. Dhe këto kanë një gjë janë të pabesme rrotsi. Se këta janë pabesme në lart vetë tyre. Qose të kujtën Somali vrisnin italianët. Në Irak tragjik kanë aleat palatin e tyre në moment se këto e vrasin. Në Irak vrisnin domethënë ushtarët italianë nuk kishin frikë, e thon vetë këta, nuk kishin frikë kundër ta shoqyrëve terrorist në Irak, sa kishin frikë amerikanët. Në thon aty në checkpointin amerikan e vran Nikola Kaliperin, kuestorin e Romës, atë që Berlusconi zbrit do të as gjyqja si gjë për vrasjen e tij që sqaron të sonda. Dhe në Irak e ke parasysh Turqia ishte pjesë e NATO-s, a këta Iran turqëve, goditën domethënë ato organizata ato një sit të ushtarake që ishin të Turqisë, ku ishin bënë pjesë, ata i masakruan, i sakatuan në Irak. Kjo pra është puna që domethënë për këta boshtin judeo-amerikan, këta nuk kanë aliat. Aliati i vetëm më tyre është raca tyre, anglo-amerikane dhe Izraeli. Ti po të shohësh domethënë i vetëm vend që ata i përulen është Izraeli, ndërsa këta të gjithë popujt e tjerë të botës, duke filluar me evropianët vetë, me italianët, me gjermanët, me polakët, me ukrainasit, i përdorin mish për top. I thonë, do futeni, do bëni luftë dhe shkoni vrisni vetën. Ti në qofë se i kem ndjekur lajmet që ndodhen vjetë në Shqipëri, do më thënë kur u hakeruan këto sistemet kibernetike shqiptare, Rama fillovi të lërinte, iku në Berlin, në New York, i thoshtë Amerikanë lore, në sulmoj Irani, ajde në ndimoni, Amerikanët i thanë, bravo, i thanë, vazhdo, po nuk e ndim nga ne. Do më thënë, ky idioti që Shqipëria ka për kryeministër Rama, hyri në konflikt me një fuqi botërore, sigur është Irani, duke e kthyer Shqipërinë në një bazë të terrorizmit ndërkombëtar, duke themeluar një qytet terrorist, i cili është kampi i mujahidinëve në Manës, dhe kur këti ju goditën sistemet kibernetike, amerikanët e lanë me gisht të kaj vëndi. I thanë, na vjen keq, i thanë, po vazhdo vetë luftën. Dhe ky, nga që ngeli me gisht në gojë, nuk dinte çfarë thoshte. Deri sa amerikanët detyruan ambasadoreshën e tyre që kanë në Tiranë, Juri Kimin, që tha, i a than qartë Ramës, që ti kur i more mujahidinët, i more për azil politik, këta janë marë me aktivitet politik edhe ushtarak kundër Iranit, është gabimi jytë dhe vazhdo me rruvet me pasojat. Ky ngeli si idiot, nga që nuk e priste që amerikanët ta linin me gisht në gojë. Por me qënë se jemi këtu Ladi, dua që të ndaj për publikun që na shikon një lajmë shumë të tmerrshëm që në Shqipëri, do më thënë, as një media nuk guxon që ta transmitoj, por unë po e ndaj këtu në këtë video në tonë që ta shohi opinioni publik shqiptarë. E lexon tekstin që kam hapur Ladi? Po, sa për të informuar e shkruaj. Okej. Okay. Kjo është një letër që i është dërguar me sa kuptoj unë qeverisë shqiptare dhe pushtetarëve shqiptar dje në datën 22 maj nga një person që është kryetari i shoqatës së shpëtimit. Këta janë defektor të gjihadit, ish mujahidin, njerës që kanë braktisur terrorizmin në dhunshëm. Dhe në këtë letër që i është quar qeverisë shqiptare, jepen disa fakte shumë të frikshme për Shqipërisë, për Shqipërinë. Mesazhi, letra është me titull Mesazh i drejtorit të shoqatës Nexhat për shtetarët e Shqipërisë. Dhe në këtë letër, kjo organizat, rreth të cilës mbledh shumë shtetas iranian, i kujton kryeministrit Edi Rama dhe qeveritarëve shqiptar që prej vitit 2022, kur Shqipëria tha që, domethënë, i tërhoqi veshin mujahidinëve
dhe i tha që mos u merrni më me sulme terroriste nga Shqipëria, nga që goditemi edhe ne prej jush. Këtu listohen që, që nga 1000, do më thënë nga marsi i 2022 deri në 2023, për më duket përkthimi është gabim këtu, mujahidinët nga Shqipëria kanë kryer 2734 veprime politike dhe propagandistike në Iran, duke cënuar rendin dhe sigurin. Kanë kryer 963 akte të dhunshme, kanë kryer 68 goditje me bomba dhe 4 goditje me përdorimin e armëve të zjarrit. Këto goditje kanë ardhur nga Meku që është në Shqipëri dhe nga shtabi i përgjithshëm i mujahidinëve që drejtohet nga një person Sedike Hoseini. Këta persona vazhdojnë që të godasin Iranin nga Shqipëria dhe në letër tregohet që në datën 7 maj 2023 mediat e Mekut të mujahidinëve që strehon Shqipëria në Manës kanë planuar hakerimin e sistemeve online të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Republikës Islamike të Iranit dhe kanë nxjerr edhe dokumente të kësaj ministrie, i kanë nxjerr në publik. Ky grup i hakerave ka bërë thirrje për kryengritje dhe përmbysje të regjimit në Iran dhe ka hakeruar apo kanë nxjerr numrat e 11.000 zyrtarëve të Ministrisë së Jashtme të Iranit. Në këtë letër, ku këta iranian i tërheqin vërejtje Shqipërisë, që duke u bërë fal me Mekun Shqipëria po rrezikon edhe veten e saj, çfarë mua më bëri përshtypje është ky paragraf i këtu që po nënvizoj me të zezë, ku ky person, se këta, domethënë mujahidinët, që apo defektorët e mujahidinëve kanë njerëzit e tyre brenda kampit të Manzës, ku këta i tregojnë pushtetarëve shqiptar se Meku në Manës ka ndërtuar një numër të madh bunkeresh dhe strehimesh kundër ajrore. Pra, që thuhet në këtë letër është që mujahidinët e marrin më me seriozitet se sa autoritetet shqiptare luftën që Meku bën kundër Iranit. Meku, thuhet në letër, po përpiqet ta fusë Shqipërinë në luftë me Republikën Islamike, ndërkohë që të dy vendet tona nuk kanë pasur as problemin më të vogël me njëri tjetrin përpara se Meku të vinte në Shqipëri dhe të kryente aktivitet terrorist kundër Iranit. Domethënë, çfarë tregon kjo letër Ladi? Tregon disa gjëra shumë shqetësuese. E para, që Shqipëria vazhdon të përdoret si bazë e terrorizmit ndërkombëtar. E dyta, nga Shqipëria janë kryer dhe vazhdojnë të kryen sulme ushtarake, propagandistike, hakerime që drejtohen që nga Shqipëria Manza. E treta është që Meku këtë qershor, nëse nuk jam unë gabim, planifikon që të bëjë një nga ato tubimet e tia të përvitshme ku do të thërrasi për luftë kundër Iranit. Dhe gjëja që është më frikësuese në këtë mesazh që ne mësojmë nëpërmjet kësaj letre, është që Meku e ka kthyer Manzën në një bazë ushtarake. Ka ndërtuar bunker dhe strehimore kundër bombardimeve ajrore. Domethënë, çfarë Meku që nga duke bërë në Shqipëri është ajo që bëri batalioni Azov në Mariupol, apo atë që kanë bërë milicit e ndryshme ukrainase vendërkombëtare në Bakhmut. Pra, ne në Shqipëri, në mes të Shqipërisë, në kampin e Manzës, në këtë kampin para ushtarak, përveç se kemi një grup njerëzish që kryen aktivitet terrorist kundër një vendi të huaj, ta pas kanë ndërtuar edhe bunker. Këta po u përgatit kanë për luftë. Dhe populli shqiptar, Ladi, nuk e di se çfarë ndodh në territorin e tij. Shqiptarët flinë gjumë të lumtur, nuk i din aventurat që bën kryeministri Quisling i tyre Edi Rama me fatet e tyre. Pra,
Manza është kthyer sikur Mariupoli. Manza është kthyer sikur Bahmuti. Dhe shqiptarët nuk dinë asgjë. Dhe dalim sërish tek ajo që po thoi ti për amerikanët. Amerikanët kanë një huaj shumë të keq. Vjet kur u hakerua Shqipëria, i thanë Edi Ramës, hec përpara se me ne s'ke fare punë. Të ka hakeruar Irani, se ky ishte pretendimi Edi Ramës, që ishte hakeruar nga Irani, i thanë dili vetë për zotë vetës. Tani që në Manës ky kampi para ushtarak pas ka ndërtuar bunkere dhe vazhdojnë me sulmet e tij kundër një vendit huaj, sërish amerikanët, nëse do ndodhi ndonjë gjë, do ta lënë Shqipërinë vetëm. Dhe kjo është ajo që po thoi ti më herët për të ashtuajturin aliat të Amerikës. Amerika, sikur veproi edhe me Ukrainën, i djeg vendet. Ata vasalet e saj që i quajnë aliat, nuk i intereson fare. Për sa kohë që ti kryen politikat e tyre të ndyra. Kjo banda e Zelenskit, kur hyn në luftë me Rusin, ta kishin shpresë që Evropa dhe Perëndimi do t'i mbante ata. Kush është përfundimi? I kanë dhënë armë. Armët ja kanë dhënë sepse armët janë biznes në Amerikë dhe në Perëndim. Por kush është rezultati? Është djegja e Ukrainës. Populli i Ukrainës është që po paguan haraçin. Populli i Ukrainës është ai që po vritet. Populli i Ukrainës është ai që po i shkatërrojnë qytetet. Dhe kush fiton në këtë mes? Amerikanët. Ata nuk kanë aliat. Ata kanë vetëm sklever, vetëm vasal. Dhe ajo që ndodhi në Ukrainë, ajo që ka ndodhur nëpër Ballkan, ajo që ndodhi ndërmjet Arabisë Saudite edhe Iranit në këto 10 vite të fundit, ku amerikanët e nxitën Arabinë Saudite që të hynë në konflikte me Iranin, që nga Jemeni deri në Siri, nuk i dhanë asnjë gjë në përfundim sauditëve. Derisa sauditët për para pak javësh erdhën në konkluzion dhe i bindi Kina, i tha Kina, o idiotër, çfarë jeni duke bërë? Që më në fund bëjmë paqe me Iranin, po bëjmë paqe me Jemenin, thritën Bashar al-Assadin në Ligën Arabe për para 3-4 ditësh, dhe sauditët po kthehen aty ku ishin 10 vite më herët. Nga që ata e panë që amerikanët, edhe pse i kanë rrjepur nga legët, nuk i kanë dhënë asnjë gjë në shkëmbim. Arabia Saudite goditej me raketa dhe me dron nga një milicie vogël, sikur janë milicia e Huthive në Yemen. Pra, kjo është ajo që ndjek Amerika me vasalët e saj në përbot që i quajnë aliat. I fut në luftë, i shkatëron, i sjell probleme dhe më në fund i thotë na vjen keq që nuk i ndihmojnë dot. Këtë i bën Shqipërisë vjet kur u hakerua vendi, kur hakerët zbuluan të gjithë emrat e spionëve dhe spionliqet e shtetit shqiptar dhe gjithë anët e errta të këtij shteti mafioz. Dëmi që i erdhi shërbimeve portuale të Shqipërisë, dëmet ekonomike, dëmet bankare që u shkaktuan nga hakerimi. Amerikanët nuk i dhanë asgjë Shqipërisë. I thanë na vjen keq, të kemi aleat, je shumë i mirë, vazhdo përpara, prej nesh ke zero ndihmë. Kjo është ajo që bëjnë amerikanët, Gladi. Apo jo? Olsi, do të se Italia është një shembull ku duket më qartë se si trajton Amerika aleatët. I shantazhon, i vret dhe i përdor do të thënë mënyrë aktive për të arritur ato synimet e saj ekspansioniste, kolonialiste, ku do dominime. Është një fakt, ose që gjatë luftës dytë botërore, në Itali, Gjermania nuk bombardoi asnjë qytet të italian. Vetëm bombardim që ka bërë në Itali e ka bërë amerikanët këtu në Rom, në zonën që quhet San Lorenzo, kur kam vrarë në zonë më të varë fërëllësi, kam vrarë 3-4 veta për një natë me bombardime, me justifikimi, gjoja sigur po shkatronin të ferrovijet, të shinat, më i fjallë, e trenit, shinat, që gjoja, dhe më thamë, për të Gjermani ishin larguar në të tëtë.
nuk kishin fare. Por ne po i bëjmë sepse po vinë gjermanët dhe bombarduan. Këto tani janë bërë dhe filma për këtë, se si pas edhe Vatikani shkoi derdhi ca lot krokodili aty mbi papa në atë kohë, se po i vinte shumë keq, po vini gjithë këto viktima e tjerë e tjerë, domethënë ose po të shohësh dhe rastin e Shqipërisë. Amerikanët e përdorën në Itali, në qoftë se Shqipëria si ka probleme, Shqipëria dhe Kosova për fajin e italianëve vendet e presisht. Sepse italianë duke qenë servi, thotë italisht, duke qenë shërbëtor të Amerikës, po shërbëtor që i ka vënë Amerika në një pozicion shumë të vështirë në momentin e mbarimit të luftës botërore. I ka vënë në një moment shumë të vështirë, sepse i ka quajtur tradhtar dhe fashist. Do thënë, i vuri nga ana e antifashizmit, por ju jeni fashist, dhe jemi dhe tradhtar, dhe më thënë, ka të rejtonë në mënyrë, pa e të njëjtë fare italianët. Dhe qërë bënë, i vret italianët, i qërë Somali për t'i përdorë, dhe pasaj i vret ushtarët italianët, vetë Amerika. Në operacionin Alba në Shqipëri, për dhe shumë shme kujdes, në 97, qërë bënë, da përdorën italianët Amerikanët, dhe më thënë, kam përdorën Amerikanët për të kolonizuar Shqipërinë, në 97, që të bëjnë luftën e Kosovës. Vunë operacionin Alba është drejtuar nga italianët. Në momentin se mbaroi, ai operacioni, ja dorëzoi komandanti i operacionit Alba ushtarak italian, ja dorëzoi NATO-s në gushtin e 1997. Kompetenca dhe që aty pastaj drejtimin politik ushtarak ekonomik e ka marrë NATO në Shqipëri. Që në gushtin e 97. Nësa, po, me dukshme thashë është Kosova, se si këta i përdorën Amerikanët ushtarët italianë. 6.000 sa ushtarët italianë u smurën prej armëve, prej tyre fishekve, me uranium të varfëruar, pra fishekve radioaktive. Sepse, nuk ju, dhe më dhënë, ushtarëve Amerikanë nuk këshin dhënë mbrojtësje. Nësa ushtarët italianë i futën qëllimisht, por si, që të vriteshin. Dhe kam tekur qindra ushtarë italianë në misionin e Kosovës, dhe ndërkohë, është tamam terrorizmi, këta terrorizmi ne përdorim mbi gjithë mërzi, mbi popullsin, mbi aleatët, mbi çdo njëri, dhe të quajnë aleat, por aleat të vrasin dhe pas e të kurojnë më mbrapa, të kurojnë plakët. Dati, nuk e di, po të prej linja, nuk e di, a është faj në anën time, apo në anën tënde? Ladi atyje, u rilidhe? Po, ja, në të gjënë? Po, se na u prej linja për një momentin. Për një moment. Mendoj, këtu internet e shumë i mirë të dhe unë. Po, ndoshta e kam unë, mërë, se kam, nuk e kam shumë mirë, i linjën e Wi-Fi. Edhe, që po thonim, po, që po përmëndje për... Do më thënë se që kemi fatë keq në Shqipëri, se ne kemi një fatë shumë të keq, sepse kemi afër Italinë. Do më thënë, që një afër Italisë do ishte mirë, nuk do ishte një faktor shumë negativ, po më thënë Amerika nga mbrapa. Do më thënë, duke qenë Amerika servo, shërptor, i padronit madhë, Italia e Amerikës, pra syetës që thamë, nësa Shqipërinë këta e vënë shërptor të shërptorit, dhe terrori ushtrohet mi në italianët, ato gjëra që si bëjnë dot në Itali, si, i bëjnë në Shqipëri, janë këta, i bëjnë Kosovë. Unë të kam përmendur rastin e, si është e mundur që ambasada italiane në Kosovë, nuk e mbrojtja të qytetarin e vetë, po të ishte këtu, ajo ranë kundërshtim e ligjit italiane. Këtu, kur erdhëm këtu në Italinë e vetë, ka vejo kabineti kësturës i Romës, çuditë, thoshë si ka mundësi që ndodhi kjo gjë atje. U kanë tani kur ti më thua ti pse lejon aty në Kosovë. Atëherë tregon që këta kur janë jashtë territorit tyre, siç është Shqipëria e Kosova, janë mashë Amerikës në vërtet për të bërë ato gjëra që si bëjnë dot vendin e tyre këta, se këtu gjen rezistencë. Ladi, po kjo është e vërtet, biles unë kam parë edhe me qeveri të tjera evropiane, në për pika ku Amerikanët kanë vendosur dorën e tyre të hekur, dhe Kosova me Shqipërinë janë dy vënde, du më thëmë ku ata sundojnë me qizme,
këto fuqit e tjera evropiane kanë frikë që të ndërhyjnë aty ku amerikanët u ambyllin derën. Ladi, dua të përmend vetëm disa gjëra përpara se ta mbyllim këtë bisedë, meqense përmendë këto armët e me uranium të varfëruar që amerikanët përdorën në luftën e Jugosllavisë, si pasojë të cilës vdiqën me qindra qytetarë shqiptarë, por ti po thua edhe italian. Përpara 6000 italian, mbi 6000 i ushtarëve. Pyetja ose bëhet sa civilët prizrenit shqiptarë, por le të pojmë se serbët meqense jetën e serbëve se llogarisin fare neve. Un ti e llogarisin, por këta nuk e llogarisin, por s'ka gjë se u vran se sa shqiptarë janë dëmtuar dhe janë vrarë prej bombave me uranium të afruar radioaktive që kanë përdorur NATO-ja. Folën në njërë, Serbia po kërkon të drejtën e saj për ata që janë dëmtuar në Beograd. Unë qërë kam dëgjuar vetëm në rajonin e Pejës, kam e mira që kanë dhe nga kanceri, si pasoj e kontaminimit të zonës nga këto bombat me uranium të varfëruar. Por, lajmi më i fundit, të cilin unë e kam botuar edhe në Facebook dhe e kanë nxjerrë mediat ruse për para 4 ditësh, është që Nikola Patrushev, sekretari Këshillit të Sigurimit të Rusisë, ka deklaruar se si pasoj e bombardimit që Rusia i ka bërë një depoje me predha nukleare, me uranium të varfëruar që britanikët kishin çuar për këto tanket e tyre në Ukrainë, është krijuar një re radioaktive e cila po shkon drejt Evropës perëndimore dhe Polonisë. Domethënë në këto momente që ne po flasim, në Poloni dhe në vendet fqinje me Polonin, ndoshta dhe Gjermanin, kemi rritje radioaktivitetit edhe në Ukrainë, domethënë, si pasojë e bombardimit të kësaj depoje me uranium të varfëruar. Por kuptohet që asnjëri nuk jep këto lajme. Ladi, përpara se ta mbyllim, duhet t'jap edhe në Prishtinë ose mora këtë informacion për ishte aty që kishte kanë hapur një zyrë gjoja të monitorimit të gjoja monitorimit për këtë punë me bombave radioaktive që janë hedhur, e kanë hapur të zyrë qëllimisht që ai që flet siç flasun aty në Kosovë, në Prishtinë, vem pasaj dhe ja dozojnë policisë antiterrorit për ta rrasur në burg si terrorist, si të më thonë, janë kaq të kujdesshëm, kaq pamshirshëm me popullsinë e tyre, me shqiptarët e Kosovës. Olsi. Edhe dëmi që kanë sjell aty është, domethënë kjo është vërtet shumë i madh, olsi, shumë i madh edhe nëse të kujtohet Top Channel-i, sepse fillon të vdisni shumë në Prizren, olsi, në zonën e Prizrenit aty ka po të shohish hartën e bombardimit me fishekt me prevat, me uranium, me radioaktive, me uranium të vërë, zona e Prizrenit është ajë që është goditë më shumë. Dhe është e çuditshme pse u godit pikrisht më shumë kufiri midis Shqipërisë edhe Kosovë, zona e Prizrenit, kur ti po lufton me Serbin shko lufton ne, do nuk u hodhën në Serbia edhe shumë pak bomba me uranium të varfëruar, shumë pak, po të shohësh hartën që e ka bërë Departimenti i Fizikës i Napolit, e ka është një studim që kanë bërë Universiteti Napolit këtu në Itali. Edhe nxirin aty, ose edhe filluan në Prizren të vdisin shumë njerëz me leukemi. Dhe çfarë bën Top Channel-i, apo Top Channel-i siç e quhen ti, në Oron, në Shqipëri, nxirin tani dhe thonë kinezët na kishin hapur një tunel aty, nuk e di këtë gjuhë të lajm, dhe nga ai tuneli paska patur dhënë radioaktive dhe i mbytën opinionin e ty që është ky tha që i vret njerëz ai tuneli kinezëve. Kinezët pas kanë hapur tunel se pas kanë mbyllur mirë tunelin. Janë të poshtër, janë të ndyrë. Po un mbaj mend një fushat që nisi Top Channel-i përpara disa muajsh, ku botuan një lajm ku thonin që ky vaj palmës është vaj kancerogen edhe nuk duhet të përdoret ky vaj. Domethënë një rren e paparë. Në gjithë Azin ku jam unë, nga India deri në Kinë, njerëzit kur gatuajnë përdorin vaj palme. Vaj palme është shumë i mirë. Por domethënë këto televizione si Top Channel-i, këto janë nuk janë media, këto janë
kshu seli friksimi gjobash do t'i ketë shkuar ndoshta ndonjë nga ta importuesit e vajt lule diellit do ketë patur ndonjë kompetitor që sillte vaj palme se vaj palmës është më i lirë edhe këta hapin lajme të rreme domethënë të gënjejnë ditën në diell thonin që vaj palmës është kancerogjen thonin kush e përdor do e zëj kanceri. Janë të papar, do më thënë, gënjin, janë mercenar, ti në qofë se mban mënd për para se të bëheshin zjedhjet në Shqipëri, për para se të niste fushata, Top Channel-i dolin 100% kunder Ramës, e sulmonin Ramën rilindjen për dit. I shkovi dikush me Kalashnikov, që goditi atë Top Channel-in dhe vrau atë rojen, që kur u vraroja Top Channel-i ka dalë 100% në kratë të Ramës. Do më thënë, aty është mafia. Aty, do më thënë, Shqipëria është një shtetë mafie, një shtetë i pasigur, një shtetë pa ligje, një bandë organizuar, ku vetëm po ta shohësh pak me vëmendje sjelljen e Top Channel-it, të shikosh artikujt e Top Channel-it për para se të goditej Top Channel-i me Kalashnikov dhe mbrapa, ndryshojnë 100%. Qa të regon kjo? Kjo të regon që ta që i pas kanë goditur me Kalashnikov Top Channel-in, që vranë edhe atë rojen, pas kanë qënë njerëzit e Edi Ramës. Shkuan, i gjuajtën me Kalashnikov, e vranë rojen, Top Channel-i ndryshojnë 100%, policia shtetit dheri në këto momente nuk i ka gjithur këta vrasës i të, se në Shqipëri të më thënë, kur do shtetit të gjenë, kur nuk do shtetit nuk gjëndesh. Por, dalim në sërish të mënyra se si Amerika i përdor vasalet e saj, për para tre ditësh u hapë në për internet, pasi doli raporti i Departamentit të Shtetit Amerikan për Lirit Fetare. Raporti si vjetëshëm nuk flet për terroristë dhe islamik të rrezikshëm në Shqipëri, si kur e kanë për detyr ambasadat e Amerikane të raportojnë vit për vit. Në këtë raport, muslimanët dalin të mirë, nga që ka nevoj për muslimanët, se kanë hallin e luftës në Ukrainë, por gjëja më interesantë është që Departamenti Amerikan i Shtetit ka goditur policin që na ka bërë me dosje mua edhe ty, bashkim Damnicën e kanë portretizuar, ashtu sikur ai është, një horrëll i badit, po si një person i cili ka kërcënuar xhamin e rrugës e Kavajës dhe Hoxhën Ahmet Kalaja dhe besimtarët, ku bashkim Damnica i bënte presion besimtarve që faleshin dhe punonin në xhami, që të bëheshin spiunat të policisë. Pra, bashkim Damnica o Vladimir Kosturi, që na ka bërë dosje mua edhe ty, që shikon video tona, na zbardh bisedat, pa pritur Amerikanët e shpallën terrorist. Pra, po, atë tjetërën atë tropojame, se së vine e me tani, e përgërorja. Elisabet, e hovë atë se një mund të shtrydhur. Po, Elisabeta Umeraj. Në atë të përdorin, në momentin që është të... Të skuptojnë... Gledis në anon... Dikur të thotë skiftarë, nuk të shqiptarë dhe skiftarë, ti e dishtë dhe thotë skifa, skifa kur ta shpif. Skiftarë të nuk kuptojnë ti, mendojnë që mënyra e mirë për të bërë karierë këta e për të mbjetuar këta është që të eliminojnë, të t'ju bëjnë kej shqiptarëve tjera. Në më thani shumë si një të mbjetes t'ju bëjnë kej shqiptarëve. Kjo është gjë që edhe më vonë ta dogoditën këtë. Ladi, do më thënë, këta tipa, si Bashkim Lamnica, Alban Dautaj, Gledis Nano, Elisabeta Umeraj, Eugen Beci, dikim paka shumë atë që kanë bërë shqiptarët në kohën e komunizmit, se këshu ja hanin kohën edhe njëri tjetër shqiptarët në kohët komunizmit, për hirë të Enver Hoxhës, derisa Enver Hoxha pas i përdort, i shpalt edhe atë. A gjendë i vriste i fustë në burja, atjere, atjere. Pra, do më dhe, Amerikanët... Një loj diabolike, do më dhe, përsi ka mund si këta njerës që nuk e kuptojnë këtë gjë. Do më dhe, si atëherë ato antarët e bjurës politike, dur ato kisin, kënaqishin kur ai në gjashmi tyre vare vrite, pasaj basa ti vrite vetë këj, përse. Si ka mund si, do më dhe, si është mundur. Unë e bëjtë të pykët dhe si është e mundër. Janë të patë ditur, unë them është ignoranca dhe likësia që bashkë e bashkë. Për janë dhe të patë ditur, si mos mendo se janë të ditur. është ignoranca, është vogëlsia, se janë vocërak. Do më thëmë,
janë të gatshëm që ta fusin në burg shqiptarin e tyre vetëm për një flet lavdrimi nga ambasada amerikane. Do të thënë janë të gatshëm e groposin e vret shqiptarin vetëm për t'ju servilosur pak atij që është në pushtet në rastin konkret të amerikanëve. Por Allahu me madhështinë e vet vonon por nuk harron dhe të gjithë ata kriminalët dhe zullumqarët do t'i dënoj njëri pas tjetrit. Allahu thot në Kur'an që atyre kriminalëve thot ne uazjasim jetën në mënyrë që ata të bëjnë sa më shumë krime dhe që kur të vinë një ditë para nesh mos kenë arsye se si të justifikohen. Kjo është bota që jetojmë Ladi, është një botë shumë e çuditshme, interesante, por që ta konkludojmë këtë bisedë, ky konflikti ndërmjet Rusisë edhe Amerikës, për mendimin tim është një konflikt që, domethënë, nëse përfundon me fitoren e Rusisë, që do t'i sjellë një të mirë të madhe njerëzimit. E mira që do t'i vijë njerëzimit në rastin konkret do jetë që dasht Allahu kjo arroganca judeo-amerikane të përfundoj dhe të kemi një bot sigur ajo bot që doli pas luftës dytë botërore, një bot ku ligji ndërkombëtar i vinte fre si imperializmit amerikan, ashtu edhe social imperializmit sovjetik. Një bot ku ne popujt e vegjël jetonim të lirë. Por ndryshe se ne kishim të çmendur Enver Hoxhën, lufta, kohë luftës ftohtë ka qenë kohë mirë, Ladi, si për popujt e Evropës lindore, si për ata të Afrikës, si për të Azisë, por edhe Evropës perëndimore. Italianët u pasuruan gjatë kohës luftës ftohtë, amerikanët kishin frikë që t'i vrisnin sikur i vrasin sot, arabët krijuan shtetet e tyre, Iraku, Sudani, Egjipti, Siria u modernizuan, u ndërtuan gjatë kohës luftës ftohtë. Vendet sikur Malajzia, domethënë, u ndërtuan nga që gjë e mirë është se kur luftojnë dy zagar të mëdhej, ato konet e vogla jetojnë paqe. Dhe kjo ishte një kohë mrekullueshme për popujt e Bashkimit Sovjetik, për jugoslavët. Jugoslavia ishte një xhenet që kosovarët e serbët e kroatët sot e kësaj dite e kanë ëndër, por që të gjithë ne kemi përfunduar si sklevër të kapitalistëve perëndimor, punojmë si ndërtues nga Gjermania e deri në Kanada dhe në Australi, ku i ndërtojmë shpirat dhe i pastrojmë halet këtyre kësaj race superiore judeo-amerikane. Është një botë shumë e keqe, por si kur thot Allahu në Kur'an, pas vështirësisë vjen lehtësimi, le të shpresojmë që kjo lufta në Rusi e para me Ukrainën e para nuk do kthehet në luftë nukleare, sepse po u kthye në luftë nukleare, ta judeo-amerikanët që po e nxisin këtë do të sjellin shkatrimin e qenies njerëzore, por shpresojmë që t'i thyhet turiri NATO-s, sikur ju thye në Bakhmut, ku edhe NATO mos të bëjë më krime në përbot, sikur ka bërë deri tani. Dhe argumenti që në qofse ndjek këtë takimin e BRICS-it, e këtyre vendeve në zhvillim, Brazil, Rusi, Indi, Kin dhe Afrika Jugut, apo këto vendet e kartës së bashkëpunimit të Shangajit, të gjithë po thonë që ne duhet të ndërtojmë një rend të ri botëror, një rend multipolar. Ky diktati amerikan, të cilin ne në Ballkan e vuajmë si qan, ku amerikanët ne me kuislingët e tyre shqiptare, evropianët, që janë, na kontrollojnë edhe sa lekë kemi në xhep, po të kemi më shumë se 10.000 dollar na fusin në burg, na quajnë terrorist, sepse është bërë amerikanët, ja, e kanë bërë haram edhe lekun, duan që gjithë lekun që ne kemi ta mbajmë nëpër banka që ata na e rrëmbejnë kur të duan nga bankat tona. Dhe por kjo çfarë po ndodh, pra çfarë po bën është sidomos popujt e Euroazis po shkëputen me një shpejtësi marramëndse nga dominimi amerikan. Tregtia ndërkombëtare sot që po bëhet nëpërmjet vendeve sikur Indis,
Kinës, Rusis, Turqis, vëndeve të Azis, nuk po bëhet më me dolar amerikan, po bëhet një de-dolarizim masiv i botës. Popujt e botës po e hedhin dolarin, po i thonë amerikanëve ik pierdo, dhe po vazhdojnë jetën e tyre të lirë nga kjo dhuna e këtyre bankierve zionist të Londrës dhe të New Yorkut. Do thuar që shka lati para se të mbyllim? Unë mendoj që ja rritëm të ato që deshëm të thashim, olësi, mendoj, jam i kraqë me kjo video, më thënë drejtëm. Më thënë, në mënyrë të tjeshtë, por mendoj që është dobishme për njerëzit. Po, sepse lati, njerëzit në kërkojnë gjithmonë, olësi, gjimë ka qëllim më përsërin në për mesaje private më shërë. Bëni, dhe më thënë, duan që ne, dhe më thënë, të thrasim sam shumë, që të... është normal se po sfolëm ne flet top channel i pasë, e kuptam, mos dosh me këtë ta neutralizojmë sa të pak. Po, del ai Karajozi, Ervin Karamuça, edhe i mbushni, apo Artan Hoxha, i mbushin njerëzit me pralla me bret. Paka shumë, Ladi, ajo që diskutuam është një fitorja ruse në Bakhmut, dy vazhdimi luftës nga boshti judeo-amerikan, dhe hedhja e sa më shumë armëve dhe armatimeve në Ukrainë, tre kthimi i manzës në një Bakhmut të dytë nga mujahidinët iranian, që kanë ndërtuar bunkere dhe strehimore kundër ajrore, dhe do më thënë, Edi Rama që po shërben si një farë Zelenski, që po e kthen Shqiprin në një vënd armisor me Iranin, dhe gjëja e fundit që folëm është se si Amerikanët i përdorin njerëzit e tyre, sikur Bashkim Lamnicën, dhe vjen një moment i shpallin terrorist dhe i thonë bye bye, sikur e kanë përdorur edhe Sali Berishën dhe Ilir Metën në të kaluarën, dhe tani që të dy këta i shpallin terrorist, dhe gjithë pushtetin e vendit ja dhanë një njeriu pervers dhe të poshtër, sikur është Edi Rama, i cili me zgjedhjet e fundit, ku fitoi 90% të bashkimeve të vendit, ose pak a shumë gjithë Shqipërinë, se vetëm Hasi edhe Mirdita Angeli pa u fituar, e ka kthyer veten e tij në një Kim Jong-un të Shqipërisë. Shqipëria është kthyer në një diktaturë totalitariste, dhe përpara se ta mbyll Ladi, edhe këtë mesazh duhet të përmendim se harruam që ta përmendim, ishte një fitore fantastike ajo që bëri Fredi Beleri në Himar. E kam përmendur edhe në postimet e mia në Facebook. Himariotët që janë grek u mobilizuan dhe kundër makinës ushtarake, policore, mafies, lekut të Edi Ramos, të Zamir Manes dhe gjithë baronëve të drogës që e kanë grabitur Himarën, u mobilizuan dhe i thanë ik pierdu regjimit fashist të Edi Ramos, dhe zgjodhën Fredi Belerin. Fredi Belerin, të cilin regjimi i Ramos e provokoi me provokator, që i shkonin provokatorët aty dhe i thonin që na epti lek në gjim vota, e rëmbyen në mënyrë ilegale, e arrestuan, dhe deri në këto momente që ne po flasim, Fredi Beleri po mbahet në burg sikur të jetë terrorist. Akuza e Fredi Belerit është se Fredi Beleri po vjedhte vota. Po e zëm se Fredi Beleri ka bërë atë që bën Edi Rama me këta hajdutët e vet, domethënë, që vjedhin vota, po e zëm se ai e bëri. Pse mbahet ai në para burgim tani? Nxire dhe burgose më mbrapa, se ti në para burgim mban një person që është i rrezikshëm, një person që nëse ti e nxjerr, ai do bëj diçka që do vazhdoj krimin. Zgjedhjet mbaruan, Fredi Beleri fitoi. Pse e mbajnë këta në burg? Kjo bëhet për të terrorizuar shqiptarët. Dhe i kam thënë... Ose, se sa ka bërë vota Fredi Beleri, nuk e di e peti manifestimin që bën në mbasi, që grumbullimin që bën në Himarë, po gjithë Himariotët ishit në sheshë për Fredi Beleri. Në më poti ti numëroshë, s'ka nevoj që të votojnë në kutit dhe votim, janë gjitha të sheshë, kanë dalë njërë të hapur ata. Në njërë të hapur, po ti shofish ato, madje, aty, unë them që dhe më është bërë presion shumë i madhë, që i kanë, që ja ullën vota, se dikush thotë që janë shtur votat pse u arrestu. Jo. Fredi Beleri po mos ishte arrestuar. Olsi do kishte fituar 90% atje.
Domethënë nga 19-a ul. Po mos ishte arrestuar 19% që votojnë. Ama sido që të jetë, unë do dua që ti përshëndes këta grekomanët e Himarës, se më kanë shkruar edhe shumë prej tyre e më thonin Olsi, jemi të terrorizuar, jetojnë me frikë ata. Ti nëse i pe lajmet ditën tjetër pasi u bën zgjedhjet, ky i çoi fadromat në Himar duke i shëmbur hotelet këtyre shokëve të Fredi Belerit, por unë i kam përshëndetur edhe dua edhe këtu ti përshëndes të gjithë ta grekomanët dhe andartët, janë andartë shumë nga ta, kanë qenë me Greqinë e Spiro Milo në 14-ën, që i gjuajtën turive Edi Ramos, ja bën surratin gjak dhe ja morën bashkinë e Himarës. Se, dijo, a di pse arrestoi Fredi Belerin kjo, se kjo të shmën, se Shqipëria ladi sot nuk ka industri, në më thënë nuk ka fabrika, nuk ka naftë. E vetëmja vënd ku prodhohen lek në Shqipëri është turizmi dhe ndërtimi. Tiranën kjo e kanë në kontrol me këtë mafjen evangeliste të Erion Velis, ku dërdhen me miliarda dolar që bëjnë edhe pastrimin e lekve këta. Durësin e ka në kontrol me atë femrën qame që ky ka vendosur në krye të bashkisë, Vlorën e ka, por Himara është qershia mbitort, sepse në Himar këta po bëjnë rezorte të papara, se po lahet gjithë leku i drogës, po u grabisin tokat këtyre himariotve, që himariotët janë shumë popull të rime, është popull që nuk kanë ulur hundën edhe para Turqisë, 500 vite ka pa Turqia, nuk e kanë ulur. Dhe ky ja ka rrëmbyer tokat dhe donte që edhe tani, me këto zgjedhje të vazhdonte me procesin e grabitjes së pronave. Por çfarë bën këta himariotët me këtë që bën i dhan dack surratin. Dhe ai është i çmendur, i tmerruar në këto momente se nëse do dalë një bashkiak si Fredi Beleri, unë shpresoj që Greqia t'i bëjë sa më shumë presion këtij ta nxjerrë Fredi Belerin, por unë me sa kuptoj këtu do ta fusin burg Fredi Belerin, do ta zhduki Fredi Belerin, sepse këta nuk duan një njeri kokder si Fredi Beleri, që do mbroj pronat e himariotve autokton, nga mafja ndërtimit. Se ky, do më thënë, Himarën e ka vëndin ku qonë të gjithë këta shkërdhatat, në falë për shprejhjen, edhe pederastët ndërkontarë. Njëre që nga Alex Soros, deri të Tony Bleri, kur vinë, ky i merë me helikopter privat, ka bërë rizorte dhe i qonë Himarë. Dhe marja e Himarës nga himariotët, për këtë është merë, sepse i prishën planet. Nuk ka ku ta çojë këy këtë mafin ndërkombëtar që i vjen. Nuk ka ku ta çojë Zelenskin këy po të vjen. Ose dhe... ti të kujtohet çfarë i bën aty Mihal Kokdhimës ata, që i bën atë eksperimentin mbi makinë, që i bën torturën aty dhe për të ndihmuar atë mafioz të Spanjës. Po, domethënë është merr, domethënë është një mafie shumë e frikshme. Megjithatë, domethënë unë dua që ti përshëndes ta Himarëvotët, se kishte shumë veta që më kanë kritikuar, më thanë mosi përshëndet diktan me Spiro Milo. Spiro Milo i thashun ka qenë 100 e sa vite i bi përpara, 110 vite më herët. Iku Spiro Milo. I kam thënë shumë himariotëve, edhe pse janë grekoman, i kam thënë ju sot jeni shpresa e Shqipërisë, sepse janë të vetmit që qëndruan në këmbë, votuan dhe ja thyen turin mafjes ndërkombëtare që sot sundon Shqipërinë. Janë të dhe i thash ju jeni shpresa e Shqipërisë, edhe pse jeni grekoman me këtë që bëtë, ju i treguat Amerikanëve dhe mafjes ndërkombëtare që ka instaluar Edi Ramën në pushtet, që Shqipëria i takon banorëve të saj. Se edhe këta grekomanët e Himarës janë shqiptarë, janë qytetarët tanë, janë bashkë qytetarët tanë. Edhe pse janë grek, edhe pse këndojnë Spiro Milos, edhe pse flasin greqisht, janë shtetasit tanë. Dhe me kemi patur shok në përshkolla ti. Po pra, dhe janë shumë njerëz të mirë. Kemi patur shok në përshkolla, shok dhe shok, kemi patur shok shumë të mirë. Nuk na kanë thënë ata, do të thënë jemi nuk dhe me këtë... janë dhier, kuptim, janë shqiptar. Po, dhe me këtë që bën, dhe po mbrojnë shqiptarin. Dhe me mbrojnë dhe për japinin siç thon ata. Dhe me këtë që bën ata mbrojtën jo vetëm Himarën, po mbrojtën dinjitetin atyre miliona shqiptarve që Edi Rama i ka poshtëruar, i ka shkel me këmbë, i ka bërë langaraq, dhe në veçanti ne, ladi, muslimanët që jemi shumica, që ka ardhur një elit zioniste me Edi Ramën, me Erion Velin, që ka arritur, i ka bërë edhe shumë hoxhallar,
sigur ai kryetari i komunitetit musliman me Baba Mondin, që këta i ka rritur islami me bukë, këtë Baba Mondin Irani ja ka shkolluar gjithë katundarët e vetë. I ka ndërtuar teqe, e ndërtesa, e prisnin me tapet kush në Teheran, dhe këta jezitër tani festojnë 75 vjetorin e krijimit të shtetit Izraelit dhe masakrën e Izraelit kundër muslimanëve të Palestinës. Është një fliqësirë e papar gladi kjo që pëndodh. Me gjitha të, Himara është një burim shprese dhe burim entuziasmi. Ladi, të falenderoj shumë. Falenderoj ti osi. Dijohemi, i falenderoj edhe miq që na shohin nga gjithë bota, miq që na e bëni halal e zjatëm me Ladin këtë bisedë shumë. Këtu të unë në Kuala Lumpur ka ardhur ora 1 natës e datës 23 maj. E nisëm me Ladin këtë bisedë në datën 22, kaluam në ditën tjetër. Dhe kërkojmë halal si unë si Ladi që nuk bëjmë shumë video, por sikur mund të kuptoni, kapitalizmi na detyron që të punojmë, lodhemi edhe nuk gjejmë kohë që të bëjmë si këto biseda. Selam aleikum wa rahmetullah. Mirupafshim.